O lodhe po. Ja, ja. A mujtë e djallë? Po. A pa kodoj se gjoja? Po. Ja, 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 ta, kuj ti lë? Kanë hu po. Çka? Po, lë. Hupen lë? Hupen pro? Hupen! Lëpta i ka hupen. Qa ashtu, nga mas lëpte, lëptë shkun. Tash i ze palori, ka 5 euro në kryt jopes, o, fitim he birë. Më më ta krizirin. Bre magori. Që që po thëmë? Që shtu edhe në i hupsha, po baba më deneke. E pa ju denu juve, fëmijëve, po ti hova, se ju nuk merrni vesh. Ka më uqyt? Po se uqyt ec, pisi i dreqit. Hajde, bile. Tash unë. Tash unë shkoj ma një mazor. E bi këto. 25 herë ki mu sjell rrethi tek të ethit nehës, të lodhesh mirë e të mledhsh men. A më e vesh? Tash unë e bire makorit. A po? Pisi i dreqit. Po. Që kur si më ndjerë men. Jo, hajde. 5. 7. Tash unë shkoj. 9. Po, më ty. Shkon. Shkej ty bon djallë jam. A të më sill. Mu sjell? Po, sill, ha, po, qa të bro, sillu bro. E, 10. po djallë jam. Fal po. Unë më duke thash mu sjell rreth magarit. Po de? Po dhe qa hani mirë, hajde. Ja, po dhe. Po si. Ha, ha, ashtu ma. A magarit, ne, a unë magor, a unë magor. A me këta bre, a me këta pa ku, a pra ku po shebre, ku bre ngo marak lebre, ku bre. A baba tu, Po që ku a baba? që ku a baba, baba jam, hajvan. A, u dol fush. O dalë fush, qitma. Oh, qitma, ku. O, për bukër në venim kon, po së mleke të ke, po luni me kryt pejgamberit. Qa ka gjetë o baba pse që po luan me mu kur s'ke lu? S'kum lu me ty, po tash se, masi so këtu, se gjithë jim kon marakli. Për që ta? Ja, ka zënë drejt, bo. Shka bre ka zënë drejt? Ka zënë drejt se po luan me mu. Ja, no, e veqe, kom qese, se për shka? So pore ti ka e pagasan. A, si është më ka dhova, kasan? Për shka pore? Mu mi ka ep do pore, më ka thonë dhe luj futboll se kam pak punë me nanën. Ha! Ha, pa. A ka Hasan, a? A hime në da? Po, mrena u him. Ma ke? E hi. Ei? E! Ei! E pa t'ja kohët në unë. Ma t'ja? Moti. Shka me? A po shka pini më i bovë ty? A, Ai!